Mirëmbrëma të nderuar shikues të Klan Kosovës. Jeni me lajmet e orës 20. Në fillim po ju njohim titujt kryesor të këtij edicioni. Është hap sot në Prishtinë edicioni 19 tradicionali panairit të përgjithshëm ndërkombëtar Prishtina 2018. Në këtë organizim që do zgjasë deri më 31 prill, po marrin pjesë 174 kompani, 70 prej cilave nga Serbia. Në Makovc, Prishtinës është kujtuar sot 19 vjetori masakrës forcave serbe ndaj 93 banorëve të këtij fshati. Sipas familjarëve të viktimave, krimi që ndodhi këtu është ndër masakrat më të mëdha në luftën e fundit. Një marsh paqe është planifikuar të mbahet në Mitrovic, nëse tre prisit fetar, ai musliman katolik e ortodoks pajtohen për etjen, ngjarja mbahet pas hyrjes në funksion të urës së Ibrit. Në kuvendin e Kosovës është debatuar sot për skandalin e mishit të prishur. Në këtë debat është propozuar që të krijohet një komision hetimor për të marrë me problemin e mishit dhe ushqimit. Një aktivitet i pazakont është zhvilluar në muzeun e Kosovës në rastin e ditës ndërkombëtare të monumenteve dhe lokaliteteve. Aty fëmijët u njoftuan me lojrat që dikur i luanin gjyshrit e tyre. Kafe me kafe. Prince Instant të inspiron. Prisit fetar të katolikëve dhe muslimanëve në Mitrovicën e Jugut kanë propozuar një ide jo të zakont të kreu i kësaj komune Agim Bahtiri. Ata duan që me rastin e përurimit të urës së Ibrit të organizohet një marsh paqeje në të dyja pjesët e qytetit. Por kjo nuk mund të realizohet pa pjesëmarrjen edhe të drejtuesve të kishës ortodokse serbe në veri, të cilët tash për tash nuk kanë dhënë përgjigje. Nuk ka më tepër se 6 muaj që erdhi të shërbej në kishën katolike të Mitrovicës. Edon Bardhec Zymi t'i mjaftoi kjo kohë për një ide jo të zakonshme në lidhe me qytetin ku ndodhet. Ai pasi foli me kryemamin e xhamisë qendrore, Cembala, ka në plan të organizoj një marsh për paqe në dy anët e Mitrovicës së ndarë. Me një marsh paqes që simbolizon dashurinë reciproke, pavarësisht jetës dhe rrethonave të luftës së fundit të Kosovës që ka ndodhur mes nesh. Ideja për shëtitje rreth së cilës Hoxha preferoi të mos flasë për media, ju shfaq edhe kryetari të Jugut. Që të bëjmë një hap drejt paqes dhe harmonisë ndërfetare, ai e ka pranuar si ide, por kuptohet duhet një herë të pastrohet ura e Ibrit nga rrethonat e tanishme që ne i dimë. Marshi megjithatë nuk ka gjasë të mbahet, nëse në këtë projekt nuk përfshihet edhe një aktor tjetër, kisha ortodokse serbe. Klan Kosova tentoi të mërkurën të marrë një qendrim të kësaj të fundit. Por nga rezidenca kishës së madhe ortodokse, than se ai që duhet të flasë për këtë punë, prifti Nenad Stojanović, ndodhet në Serbi. E është kryetari Agim Bahtiri që ka marrë përsi për obligimin t'i bindë priftërinë një serb. Ne do të ulëme të bisedojmë edhe me ta, dhe s'kan asnjë arsye mos më në bashkëndzit, por arsye se ne jemi në të përbashkët për një gjest të cilat tonë dëshirojmë paqen. Nëse tre fetarët pajtohen për ecjen, ajo realizohet pas hyrjes në funksion të urës së Ibrit. Presim këtë muaj shumë afër që të lirojmë edhe urën, të bëjmë edhe një marsh të tillë, të cilët do të na prinë njerëz të krenë fetarë. Marshi pritet të nisë nga komuna në jug, vazhdon rrugës në për urën kryesore dhe përfundon në sheshin Car Lazar në veri. Për këtë marsh nuk kanë dashur të flasin zyrtarë të komunës në veri të Mitrovicës. Derisa në Mitrovicë po planifikohet marsh paqësor me serbët, në Makovcë të Prishtinës u përkujtua 19 vjetori i vrasjes së 93 personave nga forcat serbe. Në mesin e tyre kishte edhe fëmijë e pleq. Edhe pse nuk e pan asnjëherë, këta voglush nuk mungojnë kurrë në përvjetorin e rënjes së gjyshit e tyre. Por 19 vite më parë në Makovcë të Prishtinës, kishte edhe moshatar të këtyre voglushve që u vranë nga forcat serbe. Në fshatin Koleç, atëherë e kanë gjuar me granata dhe e kanë mytë. Në verin e kanë plagu, fortisën e kanë mytë. Por edhe ata fëmijë që shpëtuan, panë me sytë tyre në gjarje që nuk do t'i harrojnë asnjëherë. Në si fëmijëve, nonën gjallë kam pas, nona të brite të kaj të i lutë si të mëqme, të i lutë amë manë më si bërë. Rashën se i kasa, rashën. Në mesin e 93 personave që janë varrosur këtu, ka dhe shumë pleqë.
e që si pas dëshmitarve u vra në mënyrën më brutale. Atine i kanë ro kalash në fërsi, se aja s'ka një, s'ka po e vjetër ku. Krejt ka pok në krejt s'ka po s'tjekt. Por ca kryesori forcave serbe, që thuhet se drejtuheshin nga njeri prej kriminelve më të mdhenjë të kohës, ishin të rindë. Kjo edhe pse nuk ishin të armatosur. Kanë zjedh djemë të më të mirë, kanë zjedh. Kolona në levizje kanë dalë, tizbrit. I kanë futë shtëpjet sa bitë. Aty përmendet se ka qenë arkoni. E në këtë përvjetor të 19-10, të rënet për inderojnë edhe zyrtarën nga komuna e Prishtinës. Për të varrezat e cilat po vrejnë që nuk janë shumë gjendje të mirë, po besoj që edhe komuna e Prishtinës dhe niveli qendror i institucioneve të Kosovës do t'i kthejmë një herë edhe për gjithmonë sytë, pikërisht nga këto varrezat e cilat janë themeli i lirisë tonë. Familjarët e rikujtuan faktin se krimi që ndodhi këtu është ndër masakrat më të mëdha në luftën e fundit. Është shënuar sot 18 prilli, dita e dëshmorëve të komunës së Prishtinës. Përndër të saj, komuna e Prishtinës ka organizuar disa aktivitete. Pas homazheve në varrezat e dëshmorëve në Velani, kryetari Shpend Ahmeti së bashku me zyrtarët e tjerë të komunës, ka bërë homazhe edhe tek shtatorja heroit Zahir Pajaziti. Ahmeti tha se çdo vit me këtë datë nderohen ata që kanë dhënë jetën e tyre duke sjellë kështu lirinë e Kosovës. Po ashtu homazhu bën edhe në varrezat e dëshmorëve dhe martirëve në disa fshatra të Prishtinës, ndërsa tubimi qendror epopeu UÇK-s në fshatin Marec do të është mbajtur në orën 15:30 dhe Akademia përkujtimore dita e dëshmorëve të komunës së Prishtinës në sallën e kuqe të pallatit të rinisë. Homazhe me rastin e kësaj dite bëri edhe lideri i vetvendosjes Albin Kurti me bashkëpunëtor. Nga një prokurori i misionit evropian për sundim të ligjit në Kosovë është ngrit akt akuz ndaj 6 personave për posedim të paautorizuar të armëve, mundësim apo detyrim në prostitucion, ushtrim ndikimi dhe falsifikim të dokumenteve. Ata pretendojnë se kanë ushtruar ndikim në mënyrë që të siguronin statusin dhe më pas edhe pensionin e veteranit të luftës së UÇK-s në këmbim të një pagese deri në 1000 euro duke dëmtuar buxhetin e Kosovës. Tre janë akuzuar për veprat penale në lidhje me këto veprimtari, ndër të cilët dy ishin falsifikuesit e këtij statusi me anë të mashtrimit, ndërsa njëri ishte përfitues. E njëri nga të pandehurit ishte përfshirë edhe në shtyrjen dhe angazhimin e marrëdhënieve seksuale me pagesë ndërmjet një gruaje dhe disa burrave, duke përfituar nga kushtet e rënda ekonomike të saj dhe duke përfituar nga kjo veprimtari. Klan Kosova ka biseduar me zyrtarët e Uleksit lidhur me identitetin e të akuzuarve, por zyrtarët këtij misioni nuk kanë qenë gatshëm të ofrojnë më shumë dhëna lidhur me këtë kërkesë. Gjykata themelore më Ferizaj, departamenti për të mitur, sot shpalli akt gjykim dënues ndaj të pandehurit me inicialet BS, i cili akuzohet se ka kryer veprën penale keq përdorim seksual i personave nën moshën 16 vjeç. Trupi gjykues pas mbajtjes së shqyrtimit gjyqësor fillestar, administrimit të gjitha provave, pranimit fajsisë nga ana e të pandehurit, e ka dënuar atë me 7 vjet burgim. I pandehuri akuzohet se në muajin janar të vitit 2018 në Ferizaj ka keq përdor seksualisht të dëmtuarën fëmijë të moshës 13 vjeçare. Kundër këtij aktgjykimi, palët kanë të drejtë ankese në afat prej 15 ditëve nga dita e pranimit të aktgjykimit në formë të shkruar. Ankesa e drejtohet gjykatës së apelit në Prishtinë përmes gjykatës themelore të Ferizajit. Ndërkohë, gjykata e apelit ja ka vërtetuar dënimin prej 18 muajsh burgim me kusht kryetarit të Aleancës Kosovare të Bizneseve Agim Shahini, cili ishte shpall fajtor për veprat penale të mashtrimit dhe dëmtim të kreditorëve. Po ashtu për shkak të veprave të njëjta penale, apeli ja ka vërtetuar dënimin me 18 muaj burgim me kusht edhe Skënder Shahinit, vëllai të kryetarit të AKB-s, raporton Betimi për Drejtësi. Vëllezrit Shahini ishin shpall fajtor nga gjykata themelore në Mitrovicë më 9 shkurt të vitit kaluar, por ata të pak naqur ishin ankuar në gjykatën e apelit. Mirë po kjo e fundit, pretendimet e mbrojtjes se dytë akuzuarve i ka hedhë poshtë si të pabazuara. Agim dhe Skënder Shahini akuzueshin se kanë mashtruar të dëmtuarën, kredidhënësën TEB Bank SHA me selinë vushtri në vlerë prej 253.000 eurove.
E në Prishtinë përmbahet panajiri ndërkombëtar Prishtina 2018 që organizohet nga Oda Ekonomike e Kosovës. E lajmi kryesor nga aty doli pjesëmarrja e madhe e kompanive serbe, por jo edhe atyre nga Shqipëria. Të shumta janë kompanitë që përmbi stenda e mbajnë këtë mbishkrim. Me të tregojnë se janë biznese të ardhura nga Serbia. E janë në rreth 70 sosh që po i ekspozojnë produktet e tyre këtu në panajirin Prishtina 2018. Këta e mbi 100 biznese tjera kanë ardhur të vizitojnë edhe liderët e institucioneve kosovare. Bile zëvëndës kryeministri Kosovës Enver Hoxhaj nuk ezitoj që të ndalet pak edhe tek tezga e Sergjan Diniqit për ta provuar një gotë raki, bashkë me kryetarin e Odës Ekonomike të Serbisë, Marko Qadez. Ky provoj edhe diçka tjetër në këtë panajir, por për dalim nga kompanitë serbe, është vetëm një nga Shqipëria që ka ardhur në panajir. Mirë po, për gjithë këtë raport në numër, përfaqësues të kësaj kompanie, thonë se ka një arsye. Bashkëpunimi ka qenë disi dobë dhe mbase kjo i ka bërë të disa thonë dhe ata të mos vinë këtu. Por bashkëpunimi jo aq i mirë nuk i ka penguar serbët të vinë këtu. Kosova, veme vaj... Është me rëndësi për ne që po ekspozojmë produktet tona në Kosovë, si kurse dhe kompanit nga Kosova, do të shta bëjnë të njëjtën gjë në Serbi. Prania gjithë këtyre kompanive serbe nuk po i pengon ato kosovare, por këta kërkojnë që dhe politika e Serbisë të ndryshojnë në raport me bizneset kosovare. Të kem kushte që të marrëm pjesë edhe në me kompanit tona në eventen panajire në Serbi. E sepse këtu nuk ka shumë biznese nga Shqipëria, një arsye ka Safet Gërxhaliu, kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, që është organizatori këtij panajiri. Ajo që e karakterizon raportet Kosovë-Shqipëri është humbja e besimit reciprok. Në Shqipëri bëhet biznes me gjithkën tjetër, me parë si me kosovarë dhe anasjeftas, në vend që politika tjetë në funksion të eliminimit të barjereve, ata bëjnë barjera. Dërsa homologu i tij serb Qadez paralajmëron një këmbim të nivelit të njëjtë tregtar në javët në vijim. Dovet në govori... Qysh në muajin e ardhshëm, 70 kompani nga Kosova do të jenë mysafire në panajirin më të madhë regional të bujqësisë në Novi Sad. Ne si Odë mundohemi që të bashkëpunojmë dhe balancojmë që rritje të tregtisë të ketë në të dyja anët. E zëvëndës kryeministri Kosovar Enver Hoxhaj kujton se përmirësimi kushteve të të bërit biznes në Kosovë ka marrë notë pozitive në raportin e progresit. Edicioni 19 tradicionali panajirit të përgjithshëm ndërkombëtar Prishtina 2018 i hapur në qendrën e panajireve do të jetë i hapur deri me 21 prill. Lidhur me këtë ka reaguar Lëvizja Vetëvendosje, ajo ka shprehur shqetësimin lidhje me pjesëmarrjen e produkteve të Serbisë në këtë panajir. Shefi i grupit parlamentar të kësaj partie Glau Konjufca tha se produktet serbe janë të favorizuara në këtë panajir, ku nga 174 pjesëmarrës 70 janë nga Serbia. Konjufca gjithashtu vlerësoi se me qeverisjen e Vetëvendosjes një gjë e tillë nuk do të ndodhte. E në vazhdimin e seancës, pjesët cilës ishte edhe Konjufca, u debatua për skandalin e mishit të prishur. Dikush këtë quajti krim të organizuar që prek edhe institucionet e vendit. U kërkua krimi një komisioni hetimor për këtë çështje. Çështja e mishit të prishur më në fund ka arritur të trajtohet në kuvendin e Kosovës, por debatin këtu nuk e dëgjoj kryeministri Ramush Haradinaj e vartësit e ti. Ndërkohë, deputetja PDK-s Ganimet e Musliu që inicioj këtë debate shpajsoj Agencinë e Ushqimit e Veterinës. Ka tentuar të hyjë dhe jo se ka hyrë në Kosovë, sepse Agencia e Ushqimit dhe Veterinarisë me sukses e ka parandaluar hyrje në atë mish në Republikën e Kosovës. Por me të fare nuk pajtohet Salih Salihu nga grupi i deputetëve të pavarur. Ju tha se nga kompania belge Veviba në Kosovë janë futur mbi 63.000 kg mish të prishur, ndërsa vetëm 20.000 nga ato janë zbuluar. Pile përmendi edhe diçka tjetër. Zogj një ditor hyn në vetë rreth 2.3 milion pa asnjë analizë në Kosovë. Mish peshku 1.2 milion kilogram në vetë pa asnjë analizë. E deputeti i AK-s Daud Haradinaj, industrisë së mishit, i dha një epitet. Kjo është një rjet si mas me i krimit organizum që vjen pej pikës kufitare deranin të marketet. Të njëjtin mendime ka edhe Besa Gaxheri e LDK-s. Është jetë qartë se importi i mishit dhe produkteve të tij dhe industria e mishit është një krim i organizuar i cili rrezikon drejt për së drejti jetën e qytetarëve. E shefi i grupit parlamentar të PDK-s, Memri Krasniqi, një pjesë të fajit për cilësinë e ushqimit po ja lë edhe kuvendit.
Sot është 18, mundet me hy prodhim i cili nesër s'ka dona fat. Dhe ky s'është faji agjencionit të ushqimit dhe rinës, ky është faji jon. Se na bojmë ligjën këtë vend. Në këtë debat që ka zgjatur për orë të tëra, është propozuar që të krijohet një komision hetimor për të marrë me problemin e mishit dhe ushqimit në përgjithësi në Kosovë, gjë që mbetet të shihet se ato të dalë si rekomandim nga seanca pas harmonizimit të qëndrimeve mes grupeve parlamentare. Ka filluar në Shkup takimin mes përfaqësuesës së lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini dhe kryeministrave të 6 vendeve të Ballkanit. Aty po merr pjesë edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. E gjatë ditës në kuadër të samitit digital të Ballkanit perëndimor që po mbahet në Shkup të Maqedonisë, Haradinaj ka zhvilluar një drek pune me komisionerin e Bashkimit Evropian për politika evropiane të fuqinjësisë dhe negociata të zgjerimit Johannes Hahn. Forcimi i bashkëpunimit ekonomik rajonal dhe rruga evropiane vendeve të bashkim e Ballkanit perëndimor ishin temat që janë diskutuar në këtë drekë pune. Gjatë samitit u theksua se digitalizimi i shteteve të Ballkanit perëndimor është parakusht elementar për integrim në BE. Në mes tjerash, Kosova konfirmoi bashkërenditjen e saj me shtetet e Ballkanit perëndimor në heqjen e tarifave të roamingut brenda këtyre vendeve në fazën e parë dhe më pas me shtetet e bashkimit evropian, si dhe angazhimin konkret në digitalizimin e administratës publike. Këtë samit, Haradina e ka shfrytzuar që të zhvilloj edhe biseda me përfaqësuesit e vendeve fqinje, një të tillë ai e pati edhe me kryeministrin e Malit të Zi, Duško Marković. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli ka prit sot në takim shefen e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Natalia Postolova, nga e cila pranoi raportin e Komisionit Evropian për Kosovën. Veseli ka falendëruar Apostolovan për dorëzimin e raportit, duke theksuar se ndërmjet këtij raporti, Bashkimi Evropian vlerëson të arriturat e Kosovës në shumë fusha të rëndësishme dhe rikonfirmon perspektivën e sigurt evropiane të Kosovës. A ka thënë se qytetarët dhe institucionet e Kosovës besojnë në projektin e bashkimit evropian dhe po punojnë në vazhdimësi për të përmbush kriteret e nevojshme që sa më parë edhe Kosova të bëhet pjesë e familjes evropiane. Apostolova, raportin ja ka dorëzuar edhe zëvendës kryeministrit Enver Hoxhaj. Do të kthehemi tani në vend dhe do të flasim për arsim. Ekspertët e kësaj fushe po ndjehen të fyerë që nuk kuftuan dje në tryezën e organizuar nga ministria. Sipas tyre, dikujt i pengojnë akuzat. Në këtë tryezë ovale ku u fol për shkollat profesionale nuk e ftuan të martën. Prandaj ekspertët e arsimit Teuta Danuzës i kanë mbetur hatri në Ministrinë e Arsimit dhe në Autoritetin Kombëtar të Kualifikimeve, të cilin edhe e themeloi 9 vjet më parë. Ekspert për kornizë evropiane ka shumë pak edhe në Evropë, është një numër shumë i vogël. A në thot i ekspertëve të tillë në Kosovë realisht edhe me titull jam e vetmja, edhe mos më ftu për një proces kaq të rëndësishëm, ndoshta edhe jam frigu zonit tim kritik. Danuza thot se zyrtarët e Ministrisë së Arsimit nuk po bëjnë sa duhet në fushën përkatëse. Prandaj ajo tha se si pasojë e neglizhencës së tyre, raporti i progresit i numëron që 2 vjet radhazi të njëjtat mangësi për Kosovën në arsim. Vetëm një numër i vogël i programeve të arsimit dhe aftësimit profesional janë të akredituara nga Autoriteti Kombëtar i Kualifikimeve. Mendoj që kjo është thjesht kjo duhet më qenë një alarm për mashtin. Këtë mendim e ndan edhe një ekspert tjetër i kualifikimeve, i cili ka gjetur se autoriteti kombëtar është edhe pa mandat. Ata nuk kanë pasur dëshirë që të kenë persona që e njohin mirë lëmin aty, sepse kanë dashur që në një mënyrë të lënë në hije rrezikun që na paraqitet lidhur me kualifikimet. Në anën tjetër, Fehmi Hysenaj, këshilltar në Masht, tha se arsyeja e mos pjesëmarrjes së themeluesës së autoritetit kombëtar ka të bëjë me atë se takimi së martës ishte më shumë informues. A i tha se ngjarjet e tilla do të shpeshtohen dhe se do të ftohen ekspertët tek kësaj fushe. Ndërkohë, sot është hap panajiri i universiteteve dhe kolegjeve amerikane në Evropë. Në të studentët dhe nxënësit kosovar u njohën me mënyrën se si studiohet në to dhe se pse duhet të jenë pjesë e tyre. Edona Toplica ka kryer studimet në kolegjin amerikan të Selanikut. Atje ajo thot se ka marrë një përvojë të mirë profesionale dhe të njëjtën gjë u a propozoi edhe të rinjve të tjerë.
Gjatë panajirit të edukimit në Universitetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Evropa, jo tha se studimi me sistemin amerikan është i duhur për të gjithë. Në aspektin akademik më imeton që janë shumë të mirë, ofrojnë mundësi shumë të mira për studentat e Kosovës saj përket bursave. E përveç këtij kolegji edhe 9 institucione të tjera amerikane u prezantuan të mërkurën në Prishtinë. Qëllimi këtij panajiri është që nxënësat dhe studentët nga Kosova të kenë një mundësi që të takojnë me përfaqësuesit e universiteteve amerikane, që mësojnë më shumë për programet akademike që ata ofrojnë. E nxënësit dhe studentët që erdhën këtu për të parë mundësitë e studimit shprehën interesim, duke thënë se nuk i besojnë fort sistemit arsimor të Kosovës. Po mendoj që në të ardhmen me studiu diku jashtë, sepse po siç dihen Kosova pak është problem me avancim. Besoj që më imë gjetë punë më lehtë nëse e kisha marrë informacion në sistemit më të përparum. Në këto rrethana, Ministri i Arsimit Shyqiri Bytyqi, që erdhi ta vizitoi panajirin, tha se po mundohen të japin drejtim më pozitiv sistemit arsimor në vend. Ne duhet bëjmë përpjekje që të rinë në fund kontributin të hapin në vendin e tyre. Mi po tani është mundësia që të levizin shumë a lirë dhe drejtë kam që të levizin e punë në rëzgjës. Këtu u pa edhe ambasadori amerikan Greg Delowi, i cili inkurajoi bursistët që të kthehen në vendlindje e të sjellin përvojat e marra. Një është shumë student që kanë studuar në SBA dhe janë këthyër këtu. Dhe kontributi që japin këta student kër kthejë në Kosovë është si ashtë zakonisht i madhë. Aftësitë të menduarit kritik dhe lidhjet globale që ata i bëjnë jashtë vendit, i shfrytëzojnë ato në pozita udhëhese në biznes, qeveri dhe komunitetin e tyre. Panajiri së martës u organizua për të tretin vit radhazi. Këtu tha se janë mbi 250 student që po studiojnë për institucionet amerikane falë bursave të fituara. E disa nxënëse kosovare janë kthyer në vendlindje me çmime të fituara në Gjilan. Ato ju treguan shokëve dhe shoqeve se triumfuan në Bielorusi në festivalin e këngës. Befasia është për shoqen e klasës. Ylka Dema së bashku me shoqet e saja u kthye nga shteti i Bielorusis, ku e përfaqësuan Kosovën në festivalin e këngës Lemari. Aty ajo e mori edhe një çmim. Kanë qenë shumë konkurrent fort aty, po ona pat nuk jam dorëzu, me gjithë forzat e mia e kom arrit vendin e dytë. Pjesëmarrësja tjetër nga Kosova, Ilda Nohiu, po ashtu e nda u gëzimin me shoqet e shokët të klasës. As kjo nuk u kthye pa çmim. Unë kam pasur qef gjithmonë të shkoj në një festival ndërkombëtar dhe tani kam shkuar. Kosova në këtë festival, ku morën pjesë rreth 130 konkurrent, u përfaqësua edhe nga dy garuese, nga Lugina e Preshevës, të cilat gjithashtu arritën suksese. Dhe unë dihem shumë e gëzuar që unë e vetmja nga Lugina e Preshevës kam marrë vendin e dytë. Jam dje shumë mirë që Kosovën, shtetin tem, pe përfaqësoj me një festival ndërkombëtar në Bielorusi. E për mikpritjen që u bën në Minsk, foli mësuesja e tyre Arta Nuhiu. Festivali Lemari në Minsk të Bielorusisë ka qenë një eksperiencë e paharruar. Na kanë pritë shumë grotë dhe na kanë afru shumë dashuri. Të katër përfaqësuesit e Kosovës kanë marrë dhe nga një diplomë të shtetit të Bielorusisë. E fëmijët e Prishtinës u njohën sot me disa lojra populore që dikur gjyshrit e tyre i kam përdorur për të argëtuar. Të vegjlit i pëlqyen ato, e të vjetrit tonë se teknologjia po i mbyt traditat. Pandihmen e gjyshrëve nuk pa arrin të kuptojnë këtë lojë. Por kjo është edhe qëllimi i këtij aktiviteti të Muzeut të Kosovës, që përmes kujtesës së të moshuarve, lojrat e dikushme të trashëgohen tek gjeneratat e reja e mos të harrohen. Quhet Pit Pidak, janë zhdukë, si më thonë, kërkosh mos lojë. Këta po besojnë që interneti ka ndikuar që lojrat popullore të mos praktikohen nga fëmijët. Për këtë lojë burra nuk din për telefon, din për televizor, internet. Por kur po i provojnë ato, vetë fëmijët thonë se janë më të këndshme se lojrat teknologjike. Që të janë shumë më të mira, se në telefon, nëse në kompjuter na, kudo që lujtë. Se du në kapi që lojrat këtë ma shumë se në telefon. Kë aktivitet përmes të cilit fëmijët u njoftuan me lojrat, që dikur i luanin gjyshërit e tyre, u organizua me rastin e ditës ndërkombëtare të monumenteve dhe lokaliteteve. Trashëgimia ndër breza, pra nën kupton që sot gjyshërit t'u mësojnë përmes aktiviteteve, t'u mësojnë trashëgimin në përgjithësi.
Në këtë ditë u prorua edhe libri Harta Arkeologjike e Kosovës dhe dy libra tjerë për trashëgiminë arkeologjike të istokut e Skënderajt. Puna e Institutit Arkeologjik të Kosovës në bashkëpunim me arkeologë tjerë të vendit dhe ndërkombëtar me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës, Shënisë dhe Sportit ka mundësuar në vazhdimsi dokumentimin e të kaluarës sonë. Njëherë është këtë ditë shënohet nga 18 prilli i vitit 1983 dhe ka për qëllim ruajtjen e diversitetit të trashëgimisë kulturore. Ndrojmë teme, flasim për shëndetësi, pacientët që kanë pas problem me veshka, sot protestuan para ministrisë. Ata thonë se u mungon ilaçi kryesor për trajtim. Gjithë këta pacientë që kanë të transplantuar veshkën, ja zun derën të mërkurën Ministrisë Shëndetësisë. Krejt kjo pasi ka 4 muaj që ilaçe që duhet u asiguroj kjo ministri, ata po duhet t'i blejnë vetë. E ajo terapi që në gjithë Kosovën u nevojitët rrët 200 pacientëve, është goxha e shtrejnët. Në bana që unë i përdore vetë, dhe thëtë kushtojnë mujtë 250 euro. Përndryshë atyre në cëtë. Dhe gjithë tha, ne t'i pagujnë se s'ka në tjera mundësi. Për ta, këto medikamente janë jetike. Obligative, dyre në ditë dhe pime nxesë dhe mërami, ato nëse nuk i përdorëm, dhe thëtë ti ke hubë veshkën. Bile, dikush thotë se i duhet të sakrifikoj shumë që ti siguroj ato. Na që së dy mu djetër në shqitë liupen, e me sëgru i loqet, edhe herë për në binë një fore, herë një fore. Këta pacient protestues u siguruan nga Ministria e Shëndetësisë se të premten do të furnizohen me ilaçet e nevojshme. Me gjithat, ata kanë dyshime, prandaj premtojnë hapa më radikal nëse nuk përmbushet ky premtim. Që në të rante në ora 10, se nuk e ka din njëzit, me qenë gjithëtu, jo me orë 20 për marë kyshin nga. Nëse nuk jenë bara. Nëse nuk jenë bara. Për mes postës elektronike, në Ministrinë e Shëndetësisë thonë se tashmë janë kryer të gjitha procedurat për lidhjen e kontratës dhe janë ndërmarë të gjitha veprimet në mënyrë që terapia për ta të sigurohet gjatë kësa jave. Ndërkohë, antarët e Komisionit për Shëndetësi kanë shpresë qetësimin se qytetarët po konsumojnë barna pa cilësi. Ky komision në mbledhjen e radhës në raportim kishte ftuar kryeshefin e Agjencisë për Produkte Medicinale të Kosovës, Jeton Shalem. Shala ka marrë shumë kritika për punën e agjencisë, por edhe kontrollin e ilaçeve që hyjnë në Kosovë, sidomos nga Serbia. Por ai u shprej bindur se ato kontrollohen. Kur foli për insulinën, ai tha se ajo që përdoret është e njëjtë me insulinën humane, që është kontraktuar para 2 viteve. Produktet që hyjnë në xez, nëse nuk kanë banderolë, atëherë janë produkte që nuk kanë priardhje dhe nuk duhet përdorur nga pacientët në Kosovë dhe janë produkte që janë ilegale dhe me këto merren organet e rendit dhe drejtësisë. Ka shtuar Shala. Ndërkohë, deputeti i PDK-s Bekim Haxhiu ka thënë që falsifikimi i barnave viteve të fundit është rrit shumë. Ai për këtë raste ka thënë se janë parashikuar në gjykat për shkak se falsifikimi i barnave në Kosovë dënohet maksimumi deri në 3 vjet. Një biznesmen gjerman me origjinë nga Maqedonia është i gatshëm që të investojë në energji. Projekti i tij parashëh krijimin e rrymës nga mbeturinat. Kosova mund të përfitojë shumë nga këto mbeturina në Mirash dhe gjithandaj vendit. Kjo nëse biznesmenit gjerman e Maqedonas, Avniana Sofoski, i ecë si që pretendon një plan për të fituar energji nga riciklimi i bërllogut, që thot se prezentoi në Kosovë javën e kaluar. Jemi takuar me zëvendës kryeministrin Begjat Pacolli, me kryetarin e komunës së Mitrovicës Agim Batiri, me zyren e kryeministrit, ku pasi ua kam treguar idenë, kam marrë fjalë premtuese. Si pas ti, një koqerit ishin të interesuar që investimi mundshëm të jetë me koncesion. Oferta e pare imja ishte të jetë publiko-privat, por ata më kanë thënë se preferojnë që të jetë investim me koncesion, ku investimi fillimisht do të orientohet në Mitrovicë, dhe nëse gjej përkraje nga qeveria, do të bëjnë në gjithë Kosovën, duke investuar mbi 100 milion. Agim Batiri tha me telefon se kërkesat e firmës RPP Gjermani për të ndarë 10 hektar tokë dhe garantim të mbeturinave mund të plotësohen nëse investitori sjell plane konkrete dhe serioze. Kështu tha dhe Erol Beleku, këshilltari kryeministrit, sipas të cilit ende nuk ka gjë konkrete. Fatkesisht deri tash 3-4 investitorët e parë që kanë qenë kryesisht ka përfunduar në takimin e parë në shprehje të interesit tëm, por kompania RPP duket jetë më serioze.
A i tha që negociatat mund të ecin para nëse RPP kthehet me propozime reale. Kjo në radhë të parë, nënkupton përmbushje të obligimeve në Ministrinë e Tregtisë e Industrisë. Nga këtu, Nasufovskit ju kërkua të veproj si pas ligjit të investimeve strategjike. Mbrëma ligjit të aplikoj, të shkojnë në agencionin për investime dhe për kraje, të morën sugjerime, të morën aplikacione, sepse edhe janë online. Por sa rrim fitohet me kapacitetet aktuale të përlogut në vend, me rrëth 1.000 tonë në ditë. Ndikon mund prodhohen 15 megawatt energji për një orë. Nisma të tila pati edhe më parë në Kosovë, por pa sukses. Disa firma shfrytëzuan negociatat me Prishtinën për të fituar fonde nga BE. Zyrtarët i kërkuan RPP-s të mos veproj njëjtë. I kujtojmë në fund dy nga titujt kryesor. Është hapur sot në Prishtinë edicioni 19 tradicionali panajirit përgjithshëm ndërkombëtar Prishtina 2018. Në këtë organizim që do zgjasë deri më 31 prill, po marrin pjesë 174 kompani, 70 prej cilave nga Serbia e vetëm një nga Shqipëria. Një marsh paqe është planifikuar të mbahet në Mitrovicë, nëse tre prisit fetar, ai musliman katolik e ortodoks pajtohen për etjen, ngjarja mbahet pas hyrjes në funksion të urës së Ibrit. Kaq kishim për këtë edicion informativ, ju falenderoj për vëmendjen, natën e mirë.